Disa fermer kanë bllokuar mëngjesin e sotëm unazën e qytetit pranë tregut agroushqimor në Korçë. Ata thonë se protestojnë pasi policia bashkiake nuk e ka lejuar të tregtojnë mallrat e tyre, ndërsa pretendojnë se kanë tregtuar prej 20 vitesh mallrat në këtë treg, por ditën e sotme janë bllokuar nga bashkia pas një sqarimi. Tregtarët e Korçës janë ngritur në një protestë ndërsa në shenjë revolte kanë hedhur në tokë prodhimet e tyre bujësore. Shkak për revoltën e tyre është bërë mbyllja derës së tregut dhe moslejimi i tregtimit të prodhimeve të tyre. Me brohoritje hapni tregun dhe Rama ik. Dhjetra tregtar kanë bllokuar edhe unazën e qytetit. Teksa apelojnë për zgjidhje, fermerët akuzojnë qeverinë dhe bashkinë. Në lidhje me protestën e fermerëve ka reaguar edhe drejtori i drejtorisë të ardhurave në bashkinë e Korçës, Kletjon Kita, i cili ka deklaruar se aksioni që pezullon aksin tregtar të fermerëve panip ka ardhur për shkak se ka shumë presion nga tregtarët ambulant, të cilët tregtojnë mallra me pakicë në këtë qytet. Sot Bashkia e Korçës ka nisur një aksion për vendosjen e standardit dhe zbatimin e ligjit tek tregu i Shumicës, duke bërë kontrollet e veta dhe ka rezultuar që tek tregu i Shumicës shitej me pakicë dhe nga tregtarë të cilët nuk ishin të pajisur me nipte sipas legjislacionit në fuqi. Kemi marrë masat të nevojshme duke lejuar të tregtojnë gjithë tregtarët e Shumicës në tregu me Shumicë dhe duke vendosur standardin për të tregtuar me Shumicë në tregu i Shumicës dhe për të tregtuar me pakicë tek markata e re e Shijes. Gjithë tregtarët të cilët janë të interesuar për të tregtuar me pakicë, ne kemi në dispozicion hapësira tek markata e Shijes, duke aplikuar për të regjistruar dhe mos u shmangur asnjë detyrim tatimor. Protesta ka zgjatur rreth 1 orë, ndërsa si pasojë e saj është bllokuar unaza e qytetit dhe janë shënuar radhë kilometrike të automjeteve, ndërsa tregtarët kanë kërcënuar me përshkallëzim të protestës deri në zgjidhjen e problemit të tyre.